Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Hani 5 kokra fiq në ditë dhe shpëtoni nga sëmundja që vuajnë pjesa më e madhe e shqiptarve. Shqiptarët vuajnë më së shumti nga hipertensioni, njohur ndryshe si tensioni lart i gjakut. Tensioni i gjakut mund t'jetë shkatrimtar për zemrën, trurin dhe veshkat. Përpos kësaj, tensioni lart i gjakut shkakton komplikacione të tjera të rënda në lëvizjen e gjymtyrve. Ai trajtohet me medikamente ose nëpërmjet një regjimi të shëndetshëm ushqimor që nuk përfshin ushqime të shpejta dhe të përpunuara. Fruta dhe perimet janë ndër më të rekomanduara për uljen e tensionit të lartë. Një prej tyre është edhe fiku, një frut i ëmbël që shijon i freskët dhe i thatë. Fiku rekomanduhet për uljen e tensionit të gjakut, kundër konstipacionit, madje edhe në ndihmën e tretjes. Ai është një burim i mirë i kalciumit, një mineral i nevojshëm edhe për shëndetin e kockave. Roli i fikut është një produkt shumë i mirë edhe kundër tensionit të gjakut. Ekspertët Healthline citojnë se fiku, si ai freskët ashtu i thatë, përmbajnë sasi të madhe të kaliumit. Ky mineral është thelbësor në funksionin e muskujve dhe të nervave. Kaliumi balancon nivelin e lëngjeve në trup dhe rregullon rrahjet e zemrës. Ai zgjeron enën e gjakut dhe ndihmon eliminimin e sodiumit nëpërmjet urinës. Kripa e tepër rrit presionin e enës të gjakut dhe më pas rrit tensionin e gjakut. Sasia e rekomanduar e kripës duhet jetë më pak se 2.4 gram në ditë. Por si të përdorni fikun për uljen e tensionit të gjakut? Fiku mund të përfshihet në sallata ose të hahet rregullisht gjatë ditës. Ju mund të merrni disa fiq të thatë, mbani në ujë gjatë gjithë natës dhe më pas lëngun e tyre ta pini estël në mëngjes. Në këtë mënyrë ju do të jeni në gjendje të përtithni më shumë prej ushqyesëve të tij. Fiqet e freskët mund t'i hani në mëngjes duke i përzier në drithra ose nëpërmjet vakteve tuaja për të marrë përfitime të rëndësishme në dobi të organizmit. Fiqet janë në fruta sezonale me shumë shije dhe benefite të mëdha për organizmin. Benefitet e fikut janë të shumta, duke nisur kështu edhe nga trajtimi i problemeve të kapshllëkut, diarreja, kolla, bronkiti, astma, tensioni dhe disa probleme të tjera të trupit, citon Health.com. Fiqet përmbajnë një numër të madh të mineraleve, fibrave dhe sheqernave natyral, që janë të domosdoshëm për funksionet sa më të mira të proceseve të organizmit tuaj. Ato përmbajnë magnez, kalcium, hekur, vitaminën A, vitaminën K, si dhe një numër të madh të antioksidantëve. Sipas disa studimeve të bëra për benefitet e fikut, është treguar se ky frut shërben si një qetësues i zorëve për trajtimin e diarres dhe konstipacionit. Gjithashtu, përmirëson edhe tretjen. Prania e kalciumit dhe mineraleve të tjera kontribuon në shëndetin e kockave duke i mbajtur më të forta dhe duke parandaluar osteoporozën. Kurse prania e vitaminës A dhe vitaminës K shërben për luftimin e inflamacionit dhe mbajtjen e një lëkure sa më të shëndetshme. Fiqet gjithashtu luajnë një rol jetësor në organizmin tonë dhe sidomos edhe në lehtësimin e problemeve tuaja të gripës dhe shqetësimeve tuaja imunitare, duke zvogëluar përthitjen dhe rritjen e tensionit të gjakut. Shumë persona, sidomos në vendin tonë, vuajnë më së shumti nga hipertensioni, ose njohur ndryshe si tensioni lart i gjakut. Tensioni lart i gjakut mund të jetë shkatrimtar për zemrën, trurin dhe veshkat. Ai mund të trajtohet gjithashtu edhe me medikamente, por nëpërmjet regjimeve të kujdesshme ushqimore mund të mbahen nën kontroll. Fruta dhe perimet janë ndër produktet më të rekomanduara për uljen e tensionit të lartë. Fiku rekomandohet për uljen e tensionit të gjakut dhe ekspertët thonë se fiku si i freskët ashtu i dhe i thatë përmban sasi të madhe të kaliumit që është një mineral thelbësor në funksionin e muskujve dhe të nervave. Kaliumi balancon nivelin e lëngjeve në trup dhe rregullon rrahjet e zemrës. Ai zgjeron enën e gjakut dhe ndihmon eliminimin e sodiumit të tepërt nëpërmjet urinës. Kripa e tepërt rrit presionin e enëve të gjakut dhe më pas rrit tensionin e gjakut. Sasia e rekomanduar e kripës nuk duhet jetë më shumë se 2.4 gram në ditë. Fiku mund të përfshihet në sallata, mund të hahet rregullisht gjatë ditës. Ju mund të merrni disa fiq të thatë, t'i mbani në ujë gjatë gjithë natës dhe më pas lëngun e tyre ta pini esëll në mëngjes. Në këtë mënyrë do të gjeni përfitimet shumë më të mëdha të vlerave ushqyese të fikut në dietën tuaj. Nga rishikimet mund të arrini të përfundoni edhe nga vlerat më të larta të tij në dobi të shëndetit tuaj. Fiku është një nga produktet më të mira për shëndetin e përgjithshëm dhe përfitimet e tij në trupin tuaj do të rrisin vlerat e shëndetit. Fiku konsiderohet si frut i parajsës dhe ofron përfitime duke forcuar dhe ruajtur shëndetin dhe duke fshirë rrullat.
Kjo bimë jep shumë rëndësi nevojës suaj dhe vetëm kështu do të arrini të parandaloni një sër komplikacionesh. Këto janë vlerat kryesore që do të merri nga ky frut. Ai përmban gjithashtu vlerat e larta të magnezit. Magnezi është një nga elementet shumë të rëndësishëm për kockat, imunitetin dhe shëndetin e trurit. Ai promovon shëndetin dhe vitalitetin dhe shëron shumë sëmundje dhe në mënyrë të konsiderueshme ngadalëson edhe procesin e plakjes. Fiqët e thatë përmbajnë 3 herë më shumë magnez se sa ata të freskët. Ai është i pasur gjithashtu edhe me kalium, kalcium, hekur, fosfor, bakër, me vitaminën B6, C dhe beta-karoten. Përmbajtja shumë e ullët të yndyrnave mund të parandaloj dhe klasifikoj më mirë inflamacionin. Sigurisht diabetikët duhet të kenë kujdes gjatë ngrënjes së fiqëve të cilët përmbajnë 2 herë më shumë sheqer se sa ata të freskët. Fiqët janë një burim i shkëlqyer i shumë ushqyesve dhe gjithashtu një vakt praktik dhe i vlefshëm për atletët reaktiv dhe profesionistët. Dërsa në kombinim me produkte të arrave mund të shërbejë si një meze ideale. Çaji i fikut shëron edhe problemet e mëlçisë, fytit, organeve të frymëmarrjes, gurve të tëmtit dhe të fshikëzës. Ai përmban edhe sterole bimore, për të cilat është dëshmuar se ka efekte të dobishme në nivelin e kolesterolit në gjak. Sterolet bimore, si lanosteroli dhe sigmasteroli, të cilat përmbajnë në fiqt, lidhen me molekulat e kolesterolit në zorë dhe kështu pengojnë absorbimin e tij. Studimet të shumta kanë zbuluar se komponentët dhe efektiviteti i mirë i antisëmundjeve bazohet edhe në elementet të pasur të fikut. Komponentët e testuar kanë treguar se fiku bëhet një produkt shumë i mirë edhe kundër problemeve të prostatës dhe atyre të lëkurës. Fiku i freskët përmban deri në 80% ujë dhe 60% sheqer natyror, kështu që dobija e konsumit të fikut është shumë thjesht si në mënyrën e konsumit e të tjera. Shija e ëmbël e fikut, përshtatet në mënyrë të përkryer me shijen e kripur si djathi deles ose i dhis, mund të shtohet në kompostë të ndryshme në gjella me përmbajtje pule. Nga fiku i freskët mund të bëhen kompostë reçel dhe fije të fermentuara, të cilat do t'japin rezultate më të mira në shëndetin tuaj. Frutat e fata në tërësi janë konsideruar ushqime të çmuara në shëndet, të cilat kanë efekte të mira antioksiduese edhe kundër plakjes. Në 100 gram sheqerna kalojnë nga 11.2 gram në 50 gram, yndyrnat nga 0.2 në 2.7 dhe fibrat nga 2 në 14 dhe me radhë. Ajo është një bombë mire energjive, edhe përmbajtja e kalorive rritet madje edhe 5 fishohet krahasuar me fiqët e freskët. Përveç se të thjesht ose me pak sheqer plur, si për fiqët e thatë mund të përgatiten të mbushur, mund të mbushur me bajame, arrak, kikirik dhe lajthi. Arsyet përse duhet të konsumoni fiqë janë të shumtë. Ndaj në këtë video do të listojmë disa prej tyre. Fiqët kanë treguar rezultatet e shkëlqyera të zvogëlimit rrezikut të problemeve të prostatës. Ato rekomandohen edhe kundër kolesterolit dhe janë një burim shumë i mirë i kalciumit dhe mineraleve që rregullojnë shtypjen e gjakut. Për shkak të sasive të larta të sheqerit nuk mund të mendoni asnjëherë se fiku ndihmon edhe në lehtësimin e diabetit. Gjithashtu, fiku duhet të ketë një kujdes të madh sidomos të diabetikët në dietën e tyre. Por nëse konsumohet me masë mund të vijë deri në zvogëlimin e nivojës për rritjen e sheqerit. Ky frut përmirëson kujtesën. Konsumi i rregullt i fiqeve parandalon anemin dhe përmirëson kujtesën. Vetëm disa fiqe të freskët në ditë sigurojnë në madje 1/4 në sasive të rekomanduara ditore të hekurit që i duhen organizmit tuaj. Ato kanë nivele të ulta të yndyrnave dhe sigurojnë fibra më shumë se çdo frut ose perime tjetër. Fiku ruan kockat pasi është i pasur me kalcium, minerale që kanë shumë funksione, ndërto edhe dëndësia e kockave. Ato janë shumë të mira për të vegjlit dhe garantojnë gjithashtu edhe përfitime të mëdha. Personat e cilët kanë probleme madhore me paqëmsinë, do të ishte më mirë që të përdorin fiku në dietën e tyre. Tripofani tek fiqt ndihmon në lehtësimin e problemeve dhe çrregullimeve të gjumit. Përmbajtja e mineraleve ndikon në sistemin tuaj nervor dhe duhet jetë pjesë prezente dietave tuaja. Ai ndihmon në presionin e gjakut, kapsullën mbi pesh, parandalon problemet e zemrës dhe ndihmon edhe në dhimbjet e fytyrës dhe parandalon probleme të ndryshme tek shëndeti juaj. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësoj në këshillat të mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në dobi të shëndetit tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj atë i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.